Përshëndetje, si quesh? Angela Nati. Angela vjen nga? Nga Verati. Pse te ka Greqia një herë në parë? Sepse kam jetuar atje 16 vjet, po kam 2 muaj këtu. Po sa vjeç ke ikur nga Shqipëria? 2 vjet e gjysmë. 2 vjet e gjysmë. Sa mirë që e flet shqipe, shkëlqysh, që ka vlerat më të mëdha të emigrantëve që kanë vite që jetojnë. Përshëndetje, Elbasani. Përshëndetje. Si të quajnë? Angela Noti. Ti për çfarë ke ardhur në X-Factor? Kam ardhur për të realizuar ëndrrën tim që është muzika dhe kënga. Edhe sepse kam jetuar në Greqi dhe kam vajtur në X-Factor dhe nuk më kanë dhënë mundësinë. Ti do na tregosh ne sot, shpresoj, që ata nga bërë gabim, okay? Po. No, I can't forget this evening. Oh, your faces you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. No, I can't forget tomorrow when I think of all my sorrow. When I had you there, but then I let you go. And now it's only fair that I should let you know what you should know. Oh, I can't live if living is without you. I can't live. Well, I can't forget this evening. Faleminderit. Okay. Angela ishte një performancë e shkëlqyer, absolutisht. Këndove gjatë gjithë kohës pak tepër fort. Por mendoj që edhe me pak punë mund të arrish nivele shumë të larta. Faleminderit shumë. Më vjen shumë mirë që ti ke vendosur të konkurrosh sërish në X-Factor dhe të vish pikërisht në Shqipëri. Pasi ne zbuluam një talent edhe jam shumë e kënaqur për këtë. Faleminderit, Jasmas. Si është po në greqisht? Ne. Ne. Faleminderit. Duhet ta thuash po. Dhe shqip, po. Faleminderit shumë. Nga unë sot, ke një po. Faleminderit. Ke 4 po nga neve. Ah, faleminderit shumë. Ndaj kalon në fazën tjetër. Faleminderit. Mirupafshim. Faleminderit.